Qivit qiko dane. Edhe do bëjmë garë se kush i ha i pari. Qa bo, o idiot. Uuuu, zap qona goca, mi se vini te kjo video e re, kjo video është thjesht bom, plak, më ka marr një 2 dit me editu, se rezi ka ndalë ca puqë dhe këtu. Shifeni këtë video në rinë, sepse unë, kur e shof këtë video, plak, edhe unë vetë që e kam editu, e kam pa 5000 her me e kem plak, sepse është video për qesh, fani, kakalata. Qa do bëjmë sot? Unë edhe kapelin, unë edhe shoku im, Danieli, kena boj sfit me pizza. Pizza katë. Pra, kena me marrë se cili nga 2 pizza, pra 2 pizza për kokë. Edhe do bëjmë garë se kush i ha i pari. O, pse është unë e qëtërëm kjo? Quna, i gjë unë s'vitën ka i dëni. Ka i dënim bombë për zotin se unë me kem kërë e shofë këtë video. Ka me la vetën me cola, me Coca-Cola. Dhe pasaj, dhe hedhi vetës edhe mjellë. Gjërat letë, a kuptaj. Edhe mas mjellit prap cola. Ti është njëri nga ne dhe bëhet kulaqësë. Prit, prit, para se me vazhdu videoja. Ti tërgjë surpriz, javën tjetër, se është akoma nxehtë. Kam qik vonë, jam i nështator. Këtë javë që vjen, del vlogu i plazhit që keni prit ashtë shumë plak. Është gati editum, këshu që prandaj po ju them. Boni sa më shpejt 15.000 like plak. Dhe boni sa më shumë subscribe. Lajmin se në qatë date fix dela vlogu i plazhit. Do edhe ose në Instagram ose në TikTok me një postim. Le vazhdim me video. Tani po ikim të marrim pizzat. Edhe do nisim me sfidën ekstreme. Pra kena ecë gjysmën e Tiranës edhe ky është autobusi kombinatit dhe akoma s'kena gjetë i vend për pizza të mira, plak. Ju do pyesni veten për çka ke rritë Big Marketi, sepse ne po bëjmë sfidë me pizza me këni. Është i çik vap. Ja, është edhe. Nuk ka të ardhur motoristi, plak, kështu që unë jam bona disin dhe jam të ikë në shtëpi. Nëse mora dhe i Sprite. Qivit qiko dane. E, po edhe ti e? O plak, edhe ti e o dan? Po nuk ka në nëzi mërë kur shif, shif, shif. Në ratë një shkallë aty jo, plak. Po, kamera është tremë, kamera është tremë. Okej, unë e Danieli, e ka më tërku se që të bëjmë, e gati për sfidën o dan? Po dire me kjo që unë gundole, po sobën e siga. Mish, jo këka! Nuk jem regull t***. A shë e rupe? Gati. Ti e gati. Ju do pyesni vetën se me kë foli Danieli. Në fakt, Danieli është pushtuar nga xhindi të robellave papuçi Gucci. O Dano, të pret dënimi, ha? Do e kushti dënimi, në plek. Të pret dënimi e ditit. O plek, se qa këti qka të me hapë. Ku më? Të bada për bësh dy zhak, pa drejt. Hajde, gati, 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 gati. Shish, që ka bërë a i ore. Unë nuk e ti ku të i lejë, plak, nuk e ti ku të i lejë. Ti e tra shtu, plak e kam rapa. Në plasi ka. E më shumë, e. A i me karike gimi, unë me karike. Po pra, e ke disa vantaj këtë tjo, da. Nuk do është do të pizë për i kësa. Se atë, se atë të shpejtë, bu. Shive, shive. Një, një, dy, tre. Qa bo, po. O Dano! Qa shë një më plë? Së më bje për së plë. Të thira në shpisa, Dan. Si? Të thira në shpisa, e në gjova. Ha! Më bila përse ma shtrova bu, si bile për mërë. Ja, ja, video tjede. O Dano, këto nuk ushty, dhe në plek, zi që ka në fëto, thoi. Iku pizza për plek, edhe këto, Dani. Qa bu, o idiot? E? Po, më kam dytër, o plek. O idiot! A e patë me plak. Puti pizën për jorganit e adhivi rras. E po një gazdile që të qesh unë o plak e të marri ko. Më shpejt. Ashtu, bravo. Po
Po të vjetë njimim duke, dhe po vjera. Po vjera. Laps. U qa mali ka roftifur kësaj radhe e mor bur. Sa pojnë e pasa fut kjo mërë pek. Po prea ku se pik tok. Do i kit marrë shishën e dhalit. Do i kit marrë shishën e dhalit do bur. Nga i gulaz, i gulaz, i gulaz, ha? Ta rrësht! Nuk ishte e dhalo ta, varë i desk. A që nga i gota mësani buk në përdhomat tuaja se me shumë mundësi mund vi mami t'ju rafi pam pam pam. Që ka të pëzë? Më ta shifni ne se jena të rritur a bur. Dhe më thënë se spondi i shi e hile e këto. Nisa, nisa po më vishën shi në sytë. Më kapi i krizës këte ka për mesi e poshtë. Unë të rëzoja. Po përse, po të lëla unë gjengra të këto, bari këto. O, bari, po që una. Marje, marje, këti robit i kanë plas ujra dhe është gati me linë. Barova. Nuk më hajët buka. Ska më shije, nuk më hajët buka. Plakëm, po më detë pisëna nga veshë, plakë. Danë! Më qenë se humba, do të regojë se po bëja që kjide. Tek pisa parë. Da, këtisha. Wow, plakë, këtisha, po. Danieli i afruje sfidës. A jeni gati me e pa? A jeni gati me e pa kush është fituesi? Kush është fituesi i kësaj sfide, plak? Jam unë, plak? Jam unë, plak, edhe tani do shihni Danielin që do marri super dënimin. Bëhuni gati. Okej, plak, jena në fund videos të. A jeni gati me e pa dënimin ekstrem? Erdi ko me bo ekstremen. Këtë pi qiko, plak. Okej. Një. Dë. Plak. O plak! O plak, nuk e ti që me pozani. Ishte ekstreme, e puna si dhe në las. Quna e goza shpesit të këtë pëlqy kjo video, seriosisht jam lëll super super shumë. Për ta editu këtë video, më ka marrë shumë shumë ko, shu që në qëpëse keni pa dhe i këtu, për ju them edhe njerë, boni like, boni subscribe, boni follow dhe Instagram dhe në TikTok. Edhe jam të foli qik shumë për të plëcuarët e videos, po që shihemi në videon tjetër.